24 marë si dita botrore tuberkulozit. Dita botrore tuberkulozin ba të vit më njështë të 4 marës, synimi saj që të promovojnë dërgjeqësimin, një uri dhe motivimin për të vepror kunder tuberkulozit në mbarë botën. Aja ka originë në vitin 1882, kur vestoni që vjetori zbulimet të bacilit të tuberkulozit nga doktor Koch. Organizata botërore të shëndecis të thosë se rrëth 90 milion vetë në mbarë botën janë të pregjë nga tuberkulozi, ndërko që rrëth 1.8 milion vdesin qëto vetë. Pasohet më të rënda vërje në azin e juku dhe të lindjes, gjekur nga Afrika dhe rajonet paqësore për endimore, duke ka për kushtë rrëth 85% të numrit total në botë. E për të folë për këtë dit mjaft të rëndësishme, si që është 24 marsi, dita botërore tuberkulozit, ne shvillon një intervjis ekskluzive me doktor Sabit Saiti, i cilin e tregon në detaje se si nga vjen kjo së mundje, cilit janë siptomat e para dhe si duhet trajtuar, a i për radio televizionaldi Aldi rëfen. Tuberkulozja është së infektive, ta është kjo dritë festohet edhe ka një rëndësit posashme në shkaktarin e kësaj së mundje cila është smundje shumë e vjetër, smundje thuhë specifike, me ato karakteristikët e veta të cila paka shumë e dalojnë prej smundjeve të tjera, përndryshe ka egzistuar prej sa egziston njerëzimi edhe smundja tuberkulosit egziston. Ashtë zbëlluar, shkestarët e kanë zbëlluar edhe në trupët e mumive, në piramidet e Egyptit, edhe sh, në kijin e shtu me rallë. Do të të historikisht, është shumë smundje e vjetër, a, shkencorishto smundje specifike, dhe cilë e dalon si ka simptomatologjia po edhe ka klinika e smundje e tjera, për që të edhe e smundje specifike. Epilogo i kësën smundje ka marrë një kakje pozitive pikrish në këtë ditë, 24 mars 1882-ën, kur shkencëtari Gjerman Robert Koh e ka zbuluar shkaktarin e kësaj smundje. A kësaj e smundje është bacili i cili e ka marrë dhe të të si bas e shkestarit Bacilli Kohot. Me zbulimin e bacilit Kohot, vesh ashtë tanë se puna të ka do ka 1, 4, 6, të nëqoje, dikull të ka nimi e nuk që të katrat për herë të parë do të thotë masë si ashtë zbulur shkaktari, gjisë shekull e më tepër, ka kalun edhe ashtë zbulur antibiotiku i parë, streptomicina, cila ka fillu vesh për uh, një luft e madhe kundrej uh, kundre tuberkulozit, pra për shërimin e tuberkulozit. E ma vonë mas 1946, të këndaj, 1951 është izunja është spëlluar, ma vonë rifampicina, pirazinamide, atambutole, është të, kdej, të sh, ashtë, uh, është smëlluar, është më radhë. Më thotë, kjo smundja është smundje infektive me karakteristikët e veta specifike, me një klinikë specifike, është të më radhë. Tuberkulonsin e shpërndajnë të smorët me tuberkuloz, do të të njeri ju i cili është i smur me tuberkuloz është burim kryesor për shpërndarin e kësajnë smuje. Tash, problemi maj madhe i kësajnë smundje është se vetë njeri ju i smutë e shkakton do të, të infekcionit e këtë të shëndoshnit. Edhe parat arsye, ne jemi shumë vigilante në atë pikpamje kësajnë smundje të tuberkulozit për shembol, në familjet të cilet kanë për her të par një, një smundje të këtil në një antari familjes, ne marrë me masa shumë përferuara dhe edhe me ato drejtimet për sh... luftimin e kundre të tuberkulozit, do të të marrim në bykqire gjithë familje, ne kontrollojmë do të të kontaktet e parar familjarë, Po nëse është i smori për e tuberkulozit, Në, në një shkollë, apo du një fabrikë, punëtorë, zanë, studentë, atëre marim edhe klasën, apo gjësishtë gjithat generatë të cilët ka kontakte me atë me atë smut të përkullosit për përponimin, eventualisht për zbulimin e të tjerve të cilët janë infektu, po se po, por edhe klinikisht mos tjenë të smur për të përkullosit. Po aty o problemi maj madhë tek kë triaja, te zbulimi i kësaj smundje. Por shemën në fillim janë disa simptomet përgjëshme, sidomos në ato sezonët e e gripit sezonal. Por shembl, kemi një temperaturë su febrile, kemi një ndjërsitje, kolitje, një ramje të oreksit, e shtu me rralë edhe nga njëre bëhet vones, do të thotë në zbulimin e kësaj të tuberkulozë, por uh, nëse mënyrë detale, në anamnestike, mirët në anamnese, është një kohë më e gjatë se sa ajo sezonë të cilën e përfshirë, është janë përfshirë një numëri madhë i pacientëve, atëre duhet shumë mënyrë precise uh, caktose, prej kurit ka fillon kolitja. Nëse është kësë zatja më gjase një muaj ditë duhet një rëtë do të thotë edhe kjo s'mundje specifike. E dyta, nëse ka djerëcitje, sidomos natëm, qafës, edhe aty, edhe kjo është simptom pak specifik lidhe me tuberkulozu, do të thotë një anamnezë dhe një anamnezë. Ma detale, do të na jape një një mundësi shtu me ndojnë për kjo s'mundje specifike. Nëse ka ramjet peshës, ka humbër orex 2 dy muje ma tepar, edhe ati duhet do të të kemi një, një paka shumë një orientim. Edhe zakonisht i marim këta pacienta për uh, majsë pari për një rengen diagnostifikim, nëse nuk ka ndryshime, se zakonisht rengeni i ka rastet më të vëndshme, kur ka vesh ndryshime uh, kështu në fokus parehimit më shkrive por uh, marim edhe pështimën dëshojmë për lidhe me të përkurozën, për të përkurozën, për smudhe të përkurozën, marim pështimën për bikrysht për zbulimin edhe gjetjen e bacilit kodë në pështim, me ato metoda mikroskopike edhe ashtu edhe tjera mikrobiologike. Gjendja aktuale është ma mirë se sa ka qenën. Ne kemi evidencën dikun prej 1975-1978, e kemi kartotekën tonë, do dhëtë numri i të smurve duk shumë ka kara. Mirë pojë, një dumi ta kemi parasysh se nuk e kemi atë popullat të cilën e kemi pas viteve 90 dhe të cilën e kemi pas deri vitin 2005-2006 e shtu me rraldo, të kemi një shpërgurje masive, e kemi atë, atë rezervë, dhe të në ato statistika, nëse flasim, e kemi atë rezervë se nuk e kemi atë popullat që du tjetë, si mas evidensë, si mas dokumentacionit që, që ka. Ashtë prapë është një numër maj vogër se sa që ka qenë për para, mirë po, për fatë të keqë, endë populata jonë ka një stig një lidhe, e heziton lidhe me tuberkulosin. Ne e shofim si reagojnë, kur thojmë se, me gjithë se na nuk thojmë kur njerë që ka tuberkulos, apo është e diagnoza tuberkulos, apo shtu më rratë. Po e thojmë një smundin specifike, duhet të shkojmë të abojmë izolimin, se zakonisht të mësëmanë, gjithë të mundi efektive, duhet bëhet izolimi. E izolimi nuk bëhet shpi, kushtë të shtëpjake, se s'ka mundësi, po bëhet të spital. Edhe na, e, spitalin referent e kemi spitalin e mushkrive të surdurisës, për këtë rrethin e pëqijës, po ata që e ezitojmë në surdurisë, na lirishti i edhe në Gjelana dhe Prishtin, kemi e, kontakte me kolekte dhe lirishti i me uzimin ton, i pranojnë edhe kur farkomezimi shtu material do të thotë në thot, mujt e para, 2 muj apo diçka më tepër, deri në tre muj, në atë iniciale e bëjmë izolimin, fillon diagnostifikimi i thuk të shtesë në për spitale, hipoterapia e kontrollueme në për spitale deri sa pacienti vetëm se negativizohet. Ne kur thom negativizohet bacili kohë vetëm se mbështim është shumë duk shumë i rradhitur ose ose marrë ose nuk ka bacil edhe negativizohet edhe aj në këtheja të pacient këtu të na. Ose prej surdurisë, ose prej spitalve të mushrive të Kosovës, dhe na e vazhdojmë atë të ashtu fazën vazhdu se 6 mujore, apo deri në 8 mujore, në nëse ka është recidiv, edhe deri 8 muj shkojmë shërimi. recidiv, do thot, për të thotë përsëritja asë e smundja e cilër ma herët e ka pasën. Por pra po thomë se ezitimi egziston të ato të përkullosën familjare, kurse A, tuberkulozët të cilët në lajmëronë në për kolektive, si për shemblë në për shkolla, në për a, fabrika, e shtu më rrallë, kemi një bashkëpunim të shkërqyshëm, do të me uhejstit e shkollove, edhe nuk kemi problem, do të të, gjitha përpunimet klasëve, po edhe mësimëdanzve, edhe shkollës krejt, para të rivitive kemi pas shkollën e mes me teknike, kemi përpunun, gjithë në zansit, mësimëdanzit, kemi pas të cilët janë edhe ata që kanë qenë në tuberkulozi, kemi shëruun, janë shëruun vetëm se, janë kontrolin tonë, po edhe ata që kanë qenë kandidat potencial smun të smunë prej tuberkulozi, kemi marrë masa preventive dhe gjendja është e sanume. Gjendja ekonomike sociale ndikon për shkak dopsimit të imunitetit, për shdo smundje, po naturisht dhe për smundjen e tuberkulozit, po nuk është ajo. Ja. Orse une e shofë për të gjithë e bëjnë mëndë se tuberkuloza duhet të emruhet të ata njërzit që e kanë një gjendje ekonomiko sociale të tullë. Nuk është e vërdet. Ne bashkë për kundrazit. Dhe dhvitet e fundit e kemi një rastit e tuberkulozës, kemi mutë e ato familje të cilën pasurna, bile bile dhe intelektuale. Do të thotë, bacili të tuberkulozës nuk njef pasuni, nuk njef varfri, nuk njef post, profesion, uhez, ajo është i cili i edhe mund të organizmin uh, da, da dopsoj ose ta, ta shkatrojnë më njërën e vetë si din të basidit të të aboj. Por problemi është këtu se uh, posa lidurit kapën vaksinimin, i cili është aktual e ndë, deri sa nuk vjen për organizatës për tonë rëshëndecis në një program tjetër lider me vaksinimin, do të të përfshien për në vaksinim, përfshien kontaktit nëse kanë smundje të bërgurozët familjare, përfshien një vedisim edhe në maj malë me qenën, në për kolektive nëse la imrohet, përfshien gjitha ta në brodhë, ata kontrolin tonë, edhe probleme nuk ka me pas. Tuberkuloza është shëruse, kresore është shëruse, absolutisht. Prej tuberkulozë vdesin vetëm se ata të cilë nuk kanë mundësit si për shembol shtetet afrikane, disa shtetet, nuk kanë mjaft uh, mundësi, uh, sistemi shëtetësor është i dopt, ata vdesi, po dhe këtu kemi rastit që vdesin ata të cilë nuk dojnë shëronë. Nuk mund të themi se tjendja në alarmante, po kemi rënja mirë, por nuk kemi, nuk është të knashme, na nuk kemi të knashme. Kemi raste, ende kemi raste, edhe të të rritë të cilë të lajmëronë, si për shembol, të femrët, ku nesë të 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 bënë nëna të ashme, të cilët paka shumë më njërë direkte apo indirekte, tuberkulosi bënë probleme, bënë një... Nesër nuk mund t'jesi shtatë zane, shtu me rallë, do të të kemi atë shqecim, krasi me kumune bëjënosës, jemi ma keqë, bëjënosës është ma mirë, Tash nuk nuk më varet vetëm se prej punës tonë, më varet prej vendisimit. Këto emisione të cilat pi boni, unë e besoj se do të do të shkojnë te secili si vesh i i personave të cilët kanë përgjegjësi familjare, kolektive ashtu me radhë. Do thotë tuberkuloza smundje dinake, e cilën, nëse në të mirat masa në, nuk zbulohet me kohë, nuk shërohet me kohë, mund të bëjë kështë njerëzimi. Zëri Sait i Poshu i bën apel gjithë qytetarëve që të vinë dhe të bëjnë kontrollime të shpeshta, mos të ngurojnë të tregojnë për le të vinë dhe të trajtojnë këtë sëmundje të heshtur, me ko, sepse kjo sëmundje është shëruashme. Mas më e mirë për parandalimin është trajtimi duar dhe në ko i gjdo të sëmuri nga tuberkulozi, me shrasë në pritet vargu i përhapjes së infekcionit.